Kur i besohen parat analfabetizmit që po flistim shpar, kjo është pamja që njeriu shfytyrohet apo transformohet. Ku ke qenë këtu? Ma përshkruaj pak si vend, si... Këtu kam qenë në një nga protestat e fajdeve që u bën ato vite. Në Mosgaboj këtu duhet jemi në sheshin Skënderbej. Sa e dhimbshme është. Dhe mua më tërhoqi kjo pamje. Ja dhe sudje e famshme. Qetësonte turma që para do i merrni, pavarësisht se turmat ishin të acaruara, të gravuara në ekstremet